السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Maud alayhisalatu wassalam në librin e tij të titulluar Keshti i Nuh, Hazrat Mesiu premtuar alayhisalatu wassalam thot: Zoti dëshiron revolucion të plot në qenien tuaj. Ai ju kërkon një vdekje, pas së cilës ai do t'ju jap jetë. Andaj pajtohuni me njëri tjetrin sa më shpejt dhe faluni gjunahet vëllezërve tuaj, sepse i ligë është ai që nuk dëshiron pajtim me vllajin e tij. Ai do të kputet prej nesh, sepse krijon përçarje. Lëreni, Mesiu premtuar Islam thot, lëreni vetveten tuaj në çdo aspekt dhe çlirohuni nga pakënaqësitë e ndërsjellë. Hiqni dorë nga uni dhe vetvetja dhe mos krijoni hatërmbetje për këtë shkak. Edhe duke qenë të vërtet tregoni për ulësi sikur të jeni gënjeshtar që ju të faleni. Mos i vini dhjam shpirtit tuaj, sepse nga dera që ju jeni thirrur nuk mund të hyjë një njeri i dhjamosur. Më i nderuari ndër ju është ai që fal më shumë mëkatet e vllait të tij. Këtë citat shpesh e paraqesim dietarët e xhamatit edhe njerëz të ndryshëm përpara anëtarëve të xhamatit, dhe sidomos fjalinë që thot edhe duke qenë të vërtet tregoni për ulësi sikur të jeni gënjeshtar që ju të faleni. Gati çdo ahmedian e njeh këtë fjali. Madje kur duke treguar mosmarrveshjet e veta, edhe mua më shkruajnë që ne jemi sjell ashtu siç thot Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam, por pala tjetër deri më tani sillet mizorisht me ne. Në hutben e kaluar kam thënë disa fjalë rreth mosmarrveshjeve, rreth kedaut. Këto fjalë të Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam, të cilat ai i futi në mësimet e tij, në fakt janë pritshmëritë e tij nga ndjekësit. Edhe po ashtu këto fjalë pasqyrojnë edhe dhimbjen e fortë të zemrës së Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam.
Në fakt, një njeri kur e lexon librin Mësimi i Ynë ose dhe Kishtia e Nuh, dridhet i tëri. Siç u thash se këto fjalë ne shpesh e dëgjojmë në për hutbe, në për fjalime, por prapë se prapë ka disa prej nesh të cilët nuk bëhen të gatshëm për të pranuar dorën e faljes. Siç u thash që disa njerëz më shkruajnë, më thonë se ne tregohemi të përulur, bëhemi të gatshëm për të pranuar çdo kush për pajtimin, por pala tjetër prapë se prapë vijon të sillet mizorisht. Nëse kjo është e vërtet, siç e përshkruan njëra palë për palën tjetër, atëherë kjo pala e parë le t'i dorëzoj çështjen Zotit. Hazrat Mesihu ibn Islam thotë që një njeri i tillë do të kputet prej nesh. Madje pastaj tha që i ligësht ai që insiston dhe nuk e fal. Andaj ata që këmbëngulin kanë një kërcënim shumë të madh. Duhet i thrasin mendjes. Nga njëra anë pretendojnë të jenë në bejtin e Hazret Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam dhe betohen që ne nuk do të bëjmë çrregullime, do të jemi të pastër nga emocionet vetjake. Nga ana tjetër shmangen edhe pajtimit, atëherë kjo është një largim nga betimi i bejtit dhe jo përmbushja e tij. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam në një vend tjetër tha që xhamati ynë duhet të jetë i tillë që mos mbetet vetëm në fjalë. Pra mos deklaroni vetëm me fjalë se jeni Ahmedian. Mesihu premtuar alayhi salam vjot, madje duhet që ju ta përmbushni bejtin siç duhet. Keni nevojë të sillni ndryshim në veten tuaj, thot Mesihu ibn Islam. Dhe thot që ju nuk mund ta kënaqni Zotin thjesht me dogma. Dhe nëse ju nuk do të keni ndryshim në veten tuaj, nuk keni asnjë ndryshim nga të tjerët. Prandaj Hazrat Mesihu ibn Islam pra ka thënë shumë qartë që pa e përmbushur qëllimin e bejtit, ne nuk i kënaqim dot Zotin. Dhe për ta kënaqur Zotin është e nevojshme të përmbushim detyrimet e robërve të Zotit dhe të anojmë nga pajtimi, duke treguar gjendjen e vet dhe duke treguar se sa shumë ai anon nga paqja, nga pajtimi, nga falja. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam për veten e tij thot: Betohem nëse dikush 1000 herë më ka quajtur dejjall e gënjeshtar dhe ka bërë çdo përpjekje kundër meje e më pas dëshiron të pajtohet, nuk më vjen fare në mendje se çfarë fjalësh më ka thënë ai dhe çfarë sjellje ka pasur ai ndaj meje deri më parë. Ishin pra fjalët e Hazrat Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Pastaj duke na këshilluar, ai thot që këshilla ime për ju është që mbani mend dy gjëra. Një, të keni frikë ndaj Zotit, dhe së dyti, të keni dëmshuri me vëllezërit tuaj ashtu siç e keni me veten tuaj. Atë që dëshironi për veten tuaj, ose atë ashtu siç dëshironi të tjerët të kenë dëmshuri ndaj jush, edhe ju ta keni të njëjtën gjë ndaj vëllezërve tuaj. E nëse dikush do të bëjë ndonjë gabim ose do të bëjë ndonjë shkelje, duhet ta falni dhe jo ta insistoni, ta ndeshkoni ose të gjeni rrugën e armiqësisë. Prandaj ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh se sot në këtë kohë ku në çdo anë në botë ka çrregullime, urrëtie, ne që e quajmë veten
bejtbërës të Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam dhe e konsiderojnë veten të banor të një kështjellje të sigurt dhe ndjejmë mirë që Zoti i Madhrishëm na ka mbajtur në gjendje të mirë nga bota tjetër, ne në të vërtet mund t'i gëzojmë këto gjëra vetëm atëherë kur gjithnjë të kemi parasysh që edhe në çështjet ku kemi të drejtën të tregojmë të butë ndaj tjetrit edhe të hedhim bazën e pajtimit. Përndryshe fjalët tona do të mbeten vetëm fjalë, edhe pretendimet tona do të mbeten vetëm pretendime. Që ne kemi përfituar diçka nga pejti i Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, kjo gjë do të mbetet vetëm pretendim. Përfitimi në të vërtetë do të bëhet vetëm atëherë kur çdo virtyt do të shkëlqej brenda nesh. Qoftë dëmshuri ndaj njerëzve, pajtimi. Ky është një vërtet virtyt kaq i lartë sa që Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam vazhdimisht na ka porositur që ta kemi këtë gjë. Andaj çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh këtë. Unë do t'i tregoj edhe citate të tjera sot të Hazrat Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, pra në një hadith i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që mundsi nuk është ai që e mund tjetrin fizikisht, por pehlivani i vërtet është ai që e mban veten në kontroll kur zemërohet. Kjo është madhështia e besimtarit. Në këtë mënyrë ai tregon virtyte. Pra edhe në gjendje kur ai është i zemëruar, të jetë i vetë përmbajtur. Një mohues nuk mund ta ndjek këtë mësim. Madje për të kjo është për të çuditur. Ne kemi dëgjuar shpesh një ngjarje të Hazrat Aliut radhiyallahu anhu kur ai e mundi një armik në kohë lufte dhe ishte gati ta vriste, ai e pështy dhe Hazrat Aliu u nda nga ai. Ai e pyeti i habitur se në këtë gjendje pse më ke lënë. Ai tha që deri më tani unë luftoja në emër të Islamit me ty, por tani që më pështyve në fytyrë është përzierje edhe vetvetja ime, edhe kjo luftë është edhe për veten time. Dhe prandaj unë ndava prej teje. Këto janë virtyte që ne shikojmë në historinë e Islamit që kanë paraqitur të parët tanë. Andaj besimtarit i ka hije që ai ta mposht zemërimin edhe ta anoj nga pajtimi, por mohuesi nuk e bën dot këtë gjë. Kjo është ajo madhështi e besimtarit që Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam synon të krijohet te ne, në mënyrë që çdo vepër jona të rezatojë mësimin e vërtetë të Islamit. Atë mësim i cili përhap faljen dhe pajtimin. Kështu që njëherë në një mbledhje Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam ka dhënë shumë këshilla dhe aty gjejmë edhe sqarimin e këtij hadithi. Ai thotë, në xhamatin ton nuk kemi nevojë për të fortët dhe mundësit fizik, por në nevojiten ata që mund të përpiqen për të ndryshuar sjelljet e tyre. Pra, kemi njerëz që mund të ndryshojnë sjelljet edhe të çojnë lart. Thot, e vërteta është që i fortë dhe mundës nuk është ai
që lëviz malin nga vendi i tij. Jo. Trimi i vërtet është ai që arrin të ndryshojë sjelljet e tij. Ndaj, thot Mesihu ibn Islam, shfrytëzojeni gjithë kurajen dhe forcën tuaj për të sjellë virtyte në jetën tuaj. Sepse thot, kjo është pikërisht trimëria dhe forca e vërtet. Pra, ky duhet të jetë synimi ynë. Në një herë tjetër, në një mbledhje me Ahmedianët, Hazrat Mesihu ibn Islam thot, sipas mendimit tim, çdo kush që heq dorë nga moralet e këqija dhe sjelljet e gabuara të tij dhe përvetson virtyte të mira, pra të heq dorë nga gjërat e këqija, moralet e këqija, veset e këqija dhe përvetson virtyte të mira, thot, kjo është mrekullia e tij. Pra, këtë ndryshim Mesihu ibn Islam e quan mrekulli. Edhe çdo kush mund ta bëjë këtë mrekulli, thot. Njerëzit pyesin se çfarë mrekulli kanë tregojnë Ahmedianët. Mrekullia jonë do të jetë pikërisht ky, që ne kur të bëhemi Ahmedian, të ndryshojmë sjelljet tona. Thot, për shembull, Mesihu ibn Islam bijon, për shembull, ai që është shumë i rrept në natyrë dhe që zemërohet shpejt, nëse arrin t'i largojë këto sjellje dhe përvetson dëmshurinë dhe faljen, ose ai që është koprac, nëse heq dorë nga kopratësia duke e zvendësuar me bujarin, ose thot, ziliqari shpëton nga zilia dhe krijon dëmshuri në veten e tij, kjo padyshim është mrekulli. Islam thot se ky është revolucioni që mund të vijë në jetën tuaj. Thot, gjithashtu, kur njeriu heq dorë nga vetë pëlqimi dhe vetë lavdërimi dhe përvetson modesti dhe përulësi, përulësia e tij është mrekullia e tij. Andaj, kush është nga ju që nuk dëshiron të bëhet mrekulli i bërës? E di, thot Mesihu ibn Islam, e di që çdo kush dëshiron të bëhet i tillë. Atëherë, dijeni se kjo është mrekulli e gjallë dhe e përhershme që njeriu të arrijë ta përmirësojë moralin e tij. Ky është pra revolucioni që ne duhet ta krijojmë në veten tonë, që ne të shpëtojmë nga veset, sjelljet e gabuara dhe të arrijmë virtyte. Thot, sepse kësaj mrekullie kur nuk i humbet vlera, madje dobia e saj përhapet deri larg. Besimtarit, thot, i duhet që të bëhet mrekulli i bërës si para krijesave, si para njerëzve, ashtu edhe para krijuesit. Pra, ti përmbushim detyrimet që kemi edhe ndaj njerëzve, po edhe ndaj krijuesit. Thot, ka shumë nga ata që ishin pianec dhe qefli, të cilët nuk u binden nga asnjë shenjë e jashtëzakonshme, por ulën kokën kur dëshmuan virtytet e dikujt dhe nuk gjetën asnjë rrugë përveç se ta pranonin atë. Dhe ka ndodhur shumë herë në këtë mënyrë që njerëzit nuk e kanë pranuar në një argument tjetër, nuk kanë gjetur dot në një argument tjetër të vërtetësisë fesë xhamatit të Zotit, por kur gjetën virtyte ulën kokën. Thot Mesihu ibn Islam, në jetë shkrimet e shumë njerëzve mund të lexoni se ata e kanë pranuar besimin vetëm sepse pan mrekullinë e virtyteve. Kur Mesihu ibn Islam i thoshte këtë fjalë në atë mbledhje, u shfaq edhe një praktik, një vepër e virtyteve të Mesihut ibn Islam. Këtë ju kam treguar edhe më përpara. Disa sik, të fesë sik, pra njerëz të fesë sik, erdhën në atë mbledhje edhe filluan të shanin, të thonin mbrojtkulla, të përhapnin fjalë të padenja, duke qëndruar në mbledhjen me Mesihun e premtuar sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë ahmedianët që ishin të pranishëm e dëshmuan se çfarë
sjellje ka pasur Mesihut Islam ndaj atyre njerëzve, pavarësisht se ai vendi ishte i xhamatit. Aty të gjithë ishin ahmedianë. Fliste me syprem të Sallallahu Alaihi Wasallam dhe ai mund të bënte çdo gjë, por ai heshti, duroi dhe më në fund ata u lodhën dhe u larguan, edhe në fakt erdhi edhe policia dhe duke parë sjelljen e gabuar të tyre i kapi. Duke treguar të njëjtën temë që nëse nuk do të hiqet krimbi i vetvetes nga shpirti i njeriut, ai njeri nuk mund të besojë as në njëshmërinë e Zotit, as në tauhidin e Zotit. Hazrat Mesihu premtuar Islam thotë që e vërteta është që pa pasur bekimin e Zotit, këto krimba të vetvetes nuk hiqen nga shpirti. Prandaj duhet të kërkojmë bekimin e Zotit. Këto krimba, thotë Mesihu premtuar Islam, janë shumë të imta dhe janë më të dëmshme se sa ndonjë krim tjetër. Ata njerëz që nuk mposhten, ata njerëz që dalin nga vetvetja kur mposhten nga egot dhe nga epshet e tyre, nuk janë gjithmonë të pashkolluar, por madje mund të jenë edhe dietar, mund të jenë hoxhallar, mund të jenë ata që quhen sufi, por pavarësisht nga këto grada, ata mund të jenë të përfshirë në këto sëmundje. Pra, nuk është vetëm atyre që janë analfabet që nuk përmbushin të drejtat ndaj njeriut dhe ndaj Zotit, por Mesihut thotë se ka shumë njerëz që janë të shkolluar, madje mund të quhen dietar, mund të quhen hoxhallar, madje mund të jenë edhe ata të cilët kanë dijen e fesë dhe në botë shquhen si dietar të fesë, pavarësisht nga këto mund të jenë të përfshirë në këtë sëmundje, sepse kur u vjen çështja e tyre, ata as nuk e mbajnë mend as Zotin e as përmbushjen e detyrimeve ndaj njerëzve. Mesihu premtuar Islam thotë se pikërisht kjo është trimëria, që të ruhesh nga këta idhuj, dhe ky është besimi që ti njohësh këta idhuj. Janë pikërisht këta idhuj që shkaktojnë hipokrizi në shoqërinë njerëzore dhe shkaktojnë gjakderdhje mes dy vëllezërve. Mesihu premtuar Islam thotë, çdo ditë, pra këto grindje ndodhin çdo ditë edhe çdo kohë, sepse ata Zotin e quajnë, e konsiderojnë thjesht si një gjymtyr të kotë. Ka plot të cilët thonë me njëherë se a nuk jemi musliman, a nuk besojmë se Zoti është një, por me keqardhje që ata kujtuan se vetëm të thuash me goje se la ilaha illallah do të quhesh musliman, ndërsa nuk e kuptuan thelbin e vërtet të tauhidit. Unë me bindje ju them që nëse njeriu do ta kuptojë thelbin e shahadetit edhe me të vërtet fillon ta zbatojë atë, ai mund të përparojë shumë dhe ai mund të arrijë të shikojë mrekulli nga më të ndryshmet të Zotit të Madhërisëm. Mbajini mend shumë që unë jam në një pozitë ku nuk jam si hoxh i thjesht apo imam i thjesht apo për t'ju treguar në një prall, por jam në një pozitë që t'ju përcjell mesazhin. Unë do t'ju përcjell mesazhin që Zoti më ka dhënë mua. Dhe nuk merakosem se ju si e dëgjoni, si e prisni, dikush e pranon apo se pranon atë. Unë sot me symptomë detyra ime është që ta përmbush detyrën time. Unë di që shumë njerëz kanë hyrë në xhamatin tim, e kanë pranuar edhe shahadetin, por me keqardhje them se ata nuk besojnë. Ai që i merr të drejtën vllajt, ose që tradhton, ose që nuk ruhet nga të këqijat e tjera, nuk besoj se ai është besimtari i tauhidit. Mesihu premtuar Islam thotë që
për të besuar Zotin të vetëm, duhet që të mos i rëmbesh të drejtat e krijesave të tij, ai që në përkëm të drejtat e vllajt të vet nuk mund të quhet deklarues i la ilaha illallah, sepse thot që ai që thot la ilaha illallah nuk mund të jetë në përkëmbësi të drejtave të tjera, sepse ky thot është një bekim kaq i madh. Në momentin kur njeriu e merr këtë bekim, do të ketë një ndryshim të jashtëzakonshëm në qenien e tij, vetëm nëse do ta kuptojë kuptimin e kësaj thonjeje. Thot urrejtja, zilia dhe shumë të këqija të tjera janë idhuj, dhe këta idhuj nuk do të mbeten më tek njeriu nëse ai do ta kuptojë njëshmërinë e Zotit. Njeriu do të bëhet adhuruesi i vërtet i Zotit të Madhërisëm atëherë kur ai heq nga vetja idhullin e krenarisë, të vetpëlqimit, të dukjes, të urrejtjes, të zilis, të kooperacisë, të hipokrizisë dhe të pabesisë. Pra, nëse dëshirojmë të bëhemi adhurues të vërtet Zotit, atëherë duhet të heqim dorë nga vetpëlqimi, nga mburja, nga krenaria, nga zilia, nga urrejtja, nga insistimi për ndëshkimin. Nëse vjen dikush për të kërkuar falje, nuk duhet të kemi më armiqësi. Duhet të heqim dorë edhe nga kooperacia, edhe nga hipokrizia dhe nga pabesia. Kur do të heqim dorë nga të gjitha këto, Mesiu Premtues Islam thot, vetëm atëherë mund të bëheni adhurues të vërtet të Zotit të vetëm. Derisa do të mbeten këta idhuj në veten tuaj, si mund të jeni të vërtet në pohimin tuaj të la ilaha illallah? Sepse në rastin kur do të keni këto idhuj, juve ju mungon mbështetja tek Allahu. Andaj vetëm të thoni me gojë që unë besoj se Zoti është vetëm një, nuk ju sjell në një dobi. Sapo të thoni këtë fjalë nga goja, mundet që në çastin tjetër të pushtoheni nga zemrimi i vetvetes. Pra, shkurt, krimbi i vetvetes nga njeriu nuk mund të hiqet pa bekimin e Zotit, dhe bekimi i Zotit nuk mund të vi dot pa qenë që njeriu të qëndrojë mbi njëshmërinë e Zotit. Për të qenë adhurues të Zotit të Madhërisëm, duhet që të besojmë se Zoti i Madhërisëm është zotron të gjitha fuqitë. Edhe ai është i adhuruari i vërtet. Kur Zotin e kujtojmë e besojmë se është burimi i të gjitha forcave dhe i adhuruari i vërtet, atëherë ne nuk do të përdorim hile të ndryshme për t'i rëmbyer të drejtat tjetrit. Pra, ai që nuk i përmbush të drejtat vëllait të vet, ai që nuk hedh hapin drejt pajtueshmërisë, ai që nuk i rafshon armiqësitë, nuk mund të jetë deklarues i adhurimit të një Zoti të vetëm. Ky është thelbi. Kjo është një pikë e cila nëse e kuptojmë, ne gjithmonë do të përpiqemi të hedhim hapin e pajtueshmërisë dhe do t'i përmbushim detyrimet të tjerëve. Prandaj, çdo kush nga ne duhet ta kuptojë këtë temë dhe duhet ta analizojë vetveten. Përndryshe, është shumë për të shqetësuar. Ne me gojë themi se adhurojmë një Zot vetëm, dhe në këtë rast me vepra do ta refuzonim këtë gjë, do ta mohonim këtë gjë. Hazrat Mesiu Premtues në librin e tij Islam, filozofia e mësimeve të Islamit, ka treguar mënyra të ndryshme për të hequr dorë nga keqja. Dhe njëra prej tyre është se si duhet të heqim dorë nga e keqja, duke treguar njërin prej metodave. Hazrat Mesiu Premtues thot që në kategorinë e tretë të moraleve që aftësojnë njeriu për të hequr dorë nga e keqja,
hyn ai që në arabisht thuhet hudna, hun, që do të thotë të mos lëndosh fizikisht dikë në mënyrë të padrejtë dhe të mos bëhesh njëri dëmprurës dhe të jesh i pajtueshëm në jetë. Pra të kalosh një jetë të paqet, që të mos i sjellësh dëm askujt dhe të bëhesh tërësisht i padëmshëm. Të shtosh dashurinë ndër sjell. Kjo është një metodë, thot Mesih ibn Islam vion në lidhje me këtë. Padyshim, pajtueshmëria është një virtyt shumë i lartë dhe i pazëvendësueshëm për njerëzimin. Gjendja instinktive që gjendet te fëmia që i përgjigjet këtij morali dhe me baraspeshimin e secilës realizohet ky moral është dashuria dhe afrueshmëria. Thot, dihet që njeriu nuk mund të perceptojë as paqësimin e as luftimin kur është në gjendje instinktive. Domethënë, kur është i privuar nga intelekti njerëzor. Domethënë, njeriu këtë virtyt, Zuri thot që këtë virtyt e shikojmë edhe tek fëmijët, që ata menjëherë harrojnë dëmin e shkaktuar edhe afrohen. Pra kjo do të thotë se ata e kanë në veti, e kanë në natyrë vetinë e pajtueshmërisë. Dhe Mesih ibn Islam thotë se njeriu këtë gjendje instinktive mund ta kuptojë më mirë në gjendje kur ai përdor edhe mendjen. Pa e përdorur mendjen, këtë virtyt ai do të ketë vetëm në mënyrë instinktive dhe nuk e realizon dot si ku duhet të luftojë, ku duhet të bëjë pajtimin. Thot, dihet që njeriu nuk mund të perceptojë as paqësimin e as luftimin kur është në gjendje instinktive, domethënë kur ai është privuar nga intelekti njerëzor. Andaj e thot, pikrisht ajo prirje e afrueshmërie që gjendet tek fëmia në atë kohë është rronja e pajtueshmërisë, por nga që ajo nuk ushtrohet duke përdorur mendjen, arsyeën dhe dëshirën e vullnetshme, nuk mund të quhet moral. Ajo mund të vlerësohet si moral atëherë kur njeriu në mënyrë të vullnetshme bëhet jo dëmprurës, kur ushtron virtytin e pajtueshmërisë në vendin e duhur dhe kur ruhet nga përdorimi i tij aty ku duhet. Lidhur me këtë, thotë Hazuri thotë se në disa vende shkaktohen gjendje lufte dhe aty merren vendime për të luftuar, dhe këto vendime nuk duhen marr nga pa e përdorur mendjen. Nëse ato merren duke përdorur mendjen dhe duke përdorur virtytin, këtë virtyt, atëherë ato vendime janë morale. Lidhur me këtë, Allahu xhalla shanuhu jep këtë mësim, thot Mesih ibn Islam. Wa aslihu dhata bainikum. Domethënë, bëni pajtoni mes njëri tjetrit. Pastaj thot wasulhu khair. Pajtimi është gjëja më e mirë, thot. Wa in janahu lis-silmi fajnah laha. Domethënë, nëse ata anojnë nga pajtimi, edhe ti ano nga pajtimi me ta. Pra, edhe në gjendje lufte, Islami në mëson që kur pala tjetër anon nga pajtimi, edhe ne duhet ta anojmë nga pajtimi. Pastaj thot Zoti i Madhërisëm, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, që robrit e Zotit të gjithë mëshirshëm janë ata që ecin me përulësi në tokë.
Dhe thot mandej wa idha marru bil laghwi marru kirama, që kur ata kalojnë pranë gjërave të kota, fjalëve të kota, kalojnë me dinjitet. Pra nuk përfshihen në ato gjëra. Pastaj një ajet tjetër Mesihut sallallahu alaihi wasallam tregon një ajet: idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, që përgjigjuni me diçka që është më e mira. Atëherë nëse do të ndodh kjo, ai që është armiqësuar me ju papritmas mund të bëhet mik juaj i ngushtë. Mesihu sallallahu alaihi wasallam thot, pra këto ajete do të thot bëhuni të pajtueshëm ndaj njëri tjetrit. Në pajtim është mirësia. Nëse ata anojnë nga paqja, atëherë edhe ti ano nga ajo. Robrit e mirë të Zotit ecin me pajtueshmëri nëpër tokë. E nëse hasin diçka të kotë që mund të nxjisë e të nisë luftën, atëherë e anashkalojnë me dinjitet dhe nuk luftojnë për gjëra të vogla. Pra, kur shikojnë në një gjë që mund të shkaktojë luftë, atëherë ata përpiqen të shmangen në saj dhe kalojnë me dinjitet pranë saj. Thot Mesihut sallallahu alaihi wasallam që ata nuk këmbëngulin për të luftuar për gjëra të vogla. Thot, ky është edhe parimi që tregon se si duhet të ushtrohet virtyti i pajtueshmërisë. Pra nuk duhet të vrasësh mendjen për gjëra të vogla, madje duhet të falësh. Fjala kot, pra laghu, që është përdorur në këtë ajet, thot Mesihut sallallahu alaihi wasallam, sipas gjuhës arabe, nënkupton gjeste të kota të tilla. Për shembull, një njeri nëse të llomotit ose me qëllim të keq të bën në një veprim që nuk të shkakton në një humbje as shqetësim të madh. Virtyti, pra kur një njeri flet kot dhe ose synon që të shkaktojë ndonjë dëm dhe nuk ka ndonjë dëm të madh për ty, por thjesht dëshiron nga në dëshirën e vet që të shqetësoj, atëherë virtyti i pajtueshmërisë na kërkon që ne ti anashkalojmë këto gjëra. Edhe sikur të kemi ndonjë humbje të vogël, duhet ta tolerojmë. Thot Mesihut sallallahu alaihi wasallam, virtyti i pajtueshmërisë kërkon që ti anashkalosh veprime të tilla marrëzie dhe të tregohesh dinjitoz ndaj tyre. Por nëse shqetësimi i shkaktuar e kalon kufirin e kotësisë, madje me të vërtet të rrezikon jetën, pasurinë apo nderin, atëherë nuk është virtyti pajtueshmëri që ka lidhje me të, por për të falur një mëkat të tillë ka virtytin e faljes, afu, pra, të cilin Mesihu sallallahu alaihi wasallam në një vend tjetër thot, qëllimi i krijimit të këtij xhamati është që gjuha, veshi, syri dhe çdo organ i njeriu të rrezatojë takvan. Drita e takvas të jetë brenda dhe jashtë tij. Antarët të shfaqin virtytet në mënyrën më të bukur, të mos kenë zemërim vende pa vend. Kam vënë re që një pjesë e madhe e antarëve të xhamatit ende ruan tmetën e zemërimit. Ngaherë njerëzit inatosen për gjëra të vogla dhe fillojnë të grinden. Të tillët, thot, nuk përbëjnë pjesë në këtë xhamat. Nuk e kuptoj se çfarë vështirësie ka njeriu të heshtë e të mos i përgjigjet kur tjetri e shan. Thot, reforma gjithmonë fillon nga morali i antarëve të xhamatit. Në këtë fillim ka nevojë që besimtarët të praktikojnë durimin. Metoda më e mirë e kësaj është që kur dikush ju shan, ju me gjithë zemër e me gjithë dhimbje të bëni lutje për të, që Allahu i Madhrishëm ta përmirësojë atë dhe të mos ushqeni mëri dhe inat ndaj tij as pak. Ashtu siç bota i ka ligjet e saj, edhe Zoti i ka ligjet e tija. Përderisa edhe bota nuk i lëshon ligjet e veta, si mundet që Zoti i Madhrishëm t'i shkel ligjet e tija? Kështu që, derisa nuk bëni reform, nuk mund të keni vlerë në sy të Zotit.
Zoti i Madhërisëm kursesi nuk e do që virtytet e larta si butësia, durimi dhe falja që janë virtytet mira të të zëvendësohen me egërsinë. Nëse do të përparoni në këto virtyte të bukura, shumë shpejt do të arrini te Zoti. Pra, qëllimi ynë duke qenë në xhamatin e tij është që ne ta kënaqim Zotin e Madhërisëm dhe të bëjmë që njëshmëria e vërtetës të na sundojë zemrat. Por për këtë, si tha Mesih sallallahu alaihi wasallam, duhet të kemi këto virtyte që kanë të bëjnë me detyrimet ndaj njerëzve, që mund t'i arrijmë kur i përmbushim detyrimet ndaj njerëzve të tjerë. Një vend tjetër Mesih sallallahu alaihi wasallam thotë: "Nëse keni krijuar lidhje me mua, nëse pretendoni të jeni në ushtrinë time, atëherë duhet të keni virtytet e larta dhe të hiqni dorë nga gjendja e trazirës dhe fitnes." Mesih sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar antarët thotë: "Antarët e mi duhet t'i pastrojnë zemrat dhe të shtojnë mëshirën ndaj njerëzve, të kenë dhemshuri ndaj të dhemshurve. Ata leta përhapin pajtimin në botë, në tokë, sepse përmes kësaj do të përhapet feja e tyre, pra do të përhapet Islami, do të hapen rrugët e tabligut. Prandaj qohuni dhe pendohuni dhe kënaqeni padronin tuaj, pra Zotin tuaj, përmes veprave të mira." Pastaj duke këshilluar xhamatin që të heqin dorë, të heqin mërin nga zemrat dhe të hedhin hapin e pajtueshmërisë, Mesih sallallahu alaihi wasallam thotë: "Unë sot xhamatin tim që beson se jam Mesiu i premtuar, dua t'i them në mënyrë të veçantë që të ruhen nga këto vese. Zoti që më ka dërguar si Mesi i premtuar dhe më ka dhënë mantelin e Isës së birit të Mirjemes, ju këshilloj që të ruheni nga sherret dhe të keni të përmbushni detyrën e dëmshurisë ndaj njerëzimit. Pastrojini zemrat tuaja nga mëria dhe inati, sepse përmes kësaj do të jeni njerëz të sinqertë. Pra vetëm pastaj do të bëheni njerëz të sinqertë. Sa fatkeq është ai që nuk i zbaton këtë këshill dhe sa fatkeqe është ajo fe, sa e keqe është ajo fe që nuk mëson dëmshurinë ndaj njerëzve. A mendoni se ndjekja e fesë është vetëm kjo që ju gjithnjë të lëndoni të tjerët? Jo. Në asnjë mënyrë. Feja na jep atë jetë që gjendet që na çon pranë Zotit, ama kjo jetë nuk mund të arrihet derisa ne nuk do të kemi atributet e Zotit, cilësitë e Zotit, vetitë e Zotit. Për hir të Zotit, mëshironi të gjithë, në mënyrë që edhe ju të mëshiroheni në qiell. E jani, unë do t'ju tregoj një rrugë, një metodë e cila do t'ju bëjë dritën tuaj triumfuese mbi të gjitha dritat e tjera. Dhe ajo është që hiqni dorë nga të gjitha dëshirat vetjake dhe bëhuni të dhemshur të njerëzimit, përhumni në Allahun dhe kërkojini virtytet e larta. Pikrisht kjo është metoda e cila ju bën që t'ju pranohen lutjet, ju zbresin engjëjt. Por ama kjo punë nuk është një ditore. Përparoni dhe përparoni. Merrni mësim nga ai rrobalarës i cili së pari djeg rrobat në një furrë derisa nxehtësia e furrës i heq të gjitha zhylet dhe të këqijat. Dhe pastaj në mëngjes qohet, i merr rrobat dhe i çon te liçeni, i lag rrobat dhe pastaj ato rroba i gjuan në një shkëmb në mënyrë që të gjitha zhylet
të pastrohen disa nga nxehtësia e furrës, disa nga uji dhe disa nga rrahja e fortë e ndaj shkëmbit. Edhe përveç kësaj robalarsi edhe i lan her pas here. Sot në këtë kohë kemi makinat robalarse që bëjnë një centrifugë dhe nëpërmjet kësaj lahen rrobat. Mesiu sallallahu alaihi wasallam merr shembullin që ishte në kohën e tij, thotë se e njëjta është metoda e pastrimit të nefsit. Dhe shpëtimi juaj varet pikërisht nga zbardësia, nga kjo zbardësi. Pikërisht këtë thot Zoti i Madhërisht në ajetin në Kur'anin famlar, qad aflaha man zakkaha, do të thënë shpëtoi ai shpirt që e pastroi vetveten. Pra në këtë mënyrë ne duhet të pastrojmë veten tonë, siç Mesiu sallallahu alaihi wasallam na jep shembullin e robalarsit. Allahu na bëft që ne të ndjekim mësimet e Mesiut premtuar alaihi salatu wasallam dhe të bëhemi të dhemshur ndaj njerëzimit. Të jemi ata që hedhin hapin e pajtimit. Të jemi ata të cilët përhapin paqe e dashurinë në shoqëri. Të jemi ata që nuk lejojnë të poshten nga dëshirat vetjake, por të synojmë vetëm pëlqimin e Zotit Madhërisëm. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.